Kalëm tek takimi. Takimi në Bruxelles, Vučić Kurti. Vučić ka pasur një deklarat ku thot në Bruxelles nuk flas me Kurtin. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić tha gjithashtu se do të përgjigjet pozitivisht ftesës së shefit të politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Borrell, por nuk flas me Kurtin në asnjë mënyrë. Pra tekstualisht ai u shpreh: "Biseda me të nuk ka kuptim, ai na jep leksione për filozofin dhe gjithçka tjetër ka të bëjë me përsekutimin e serbëve dhe ligjëratat për çështjet e brendshme politike." Por sot, Borrell ka bërë të ditur se i ka thirrur në një takim urgjent në Bruxelles kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić për të gjetur një rrugdalje për situatën e tensionuar. Nëpërmjet një njoftimi në Twitter, Borrell ka thënë se është një nevojë urgjente për deeskalimin e menjëhershëm dhe zgjedhje të reja në veri të Kosovës.